vlezër e motra, parashtrohet një pyetje, cilën fjalë e don Zoti më së shumti? Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë, e habbu al-kalam ila Allah an yaqula al-'abdu subhanallahi wa bihamdihi. Fjalën që më së shumti e don Zoti që ta ndëgjoj nga robi i tij është fjala subhanallahi wa bihamdihi. I lartësuar është Allahu, atij takon falënderimi. Pasi qenë ka fjala më e dashur tek Zoti subhanallahi wa bihamdihi, çfarë shpërblimi ka ai i cili e thot këtë fjalë? Gjithashtu tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë, men qala subhanallahi wa bihamdihi 100 merra, kush thot subhanallahi wa bihamdihi 100 herë, çfarë do të ndodh? Hutat anhu khataya walau kana mithla zabad al-bahr, thot Allahu dhul jalal, ati do t'ia fshi gjunahet dhe do t'ia shli mëkatet, po nëse mëkatet dhe gjunahet e tija janë edhe sa shkuma e detit. Subhanallah, shpërblim shumë i madh. Parashtrohet një pyetje, i nderuar i vëllai, i nderuara motër, sa kohë të merr thënia e kësaj fjale? Jo më tepër se 2 minuta. Ta thuash me zemër këtë fjalë të cilën e don dhe e çmon Zoti, të fshihen gjunahet, po nëse janë edhe sa shkuma e detit. Andaj Islami, feja jonë, na dhuron disa segmente kryesore për të përfituar kënaqësinë Allahu dhul jalal, dhe mbi gjitha të nderuar vëllezër, Allahu dhul jalal pastaj të na shpërblen. Kudo që je në shtëpi, përmende këtë fjalë. Kudo që je në rrugë, përmende këtë fjalë. Je duke pritur rrahë në spital, le të jetë gjuha jote e lagur gjithmonë me përmendjen e Allahut dhul jalal, nga se njerëzit sot në jetë ballafaqohen me situata dhe me probleme të ndryshme. Mirpo ai i cili e përmend Zotin ka për të ndjerë rahati dhe qetësi në zemrën e tij. E lutim Allahun dhul jalal që të na bëjë prej atyre që gjuhët tona të jenë të lagura gjithmonë duke përmendur emrin.